Gjatë një fërshkimi që Panorama Televizion bëri në një biznes në periferi të Tiranës, u konstatua se në shumë prej posteve të punës mungonin punëtorët. Pronari fasonëris Ilir Mata tha për Panorama Televizion se gjetja e forcës punëtore po bëhet gjithnjë më vështirë. Një mundësi alternative që ka zgjedhur Mata është hapja një filiali në Bulqiz. Nëse nuk ka në këtë zonë ku jam unë këtu, imagjino se do jenë zonat e tjera. Me sa di unë është problem për gjithë sektorët, jo vetëm fasoneria. Ndërsa Florion Zekje, koordinatori shoqatës së fasonerive, thotë se kjo situatë ka detyruar që të shohin mundësi për staf nga vendet e treta. Sjellja e punëtorëve nga Filipinet, nga Mali, nga Bangladeshi. Kështu që ne shohim si dritë jeshile, shohim relativisht sepse çdo gjëre ka problematike dhe veta. Fenomeni i mungesës së fuqisë punëtore nuk është vetëm te sektori fasonerisë, por edhe në bizneset e tjera. Panorama Televizion bëri një vëzhgim në kryeqytet ku konstatohet se ka kërkesë për staf në thuajse në çdo biznes, ndërkohë që bizneset ndodhen në krizë për shkak të mungesës së punonjësve. Shumë të rinë ende rrugëve ose i gjenë në kafene. Për mikrofonin e Panoramës, ata tregojnë pretendimet e tyre lidhur me këtë situatë. Sepse kanë emigruar gjithë punëtorët. Rinia sot është në emigrim për një jetë më të mirë normal, se këtu s'ket ardhmë. Arsyeja kryesore unë mendoj që ikin për një rrogë më të mirë. Për mendimin tim arsyeja e parë është që janë rroga shumë të ulta dhe shumica e rinis nuk dëshiron të punojë një punë ku nuk i dalin të ardhmët dhe është pjesa shumica të posunojnë për jashtë. Emigracioni, pandemia dhe popullsia e vendit janë disa nga arsyet që shumë biznese janë në krizë, dhe nga ana tjetër pagesa është arsye tjetër që shumë të rinë nuk adaptohen dot në tregun e punës.